Mirëma të nderuar shikues, mirë se po takohemi në Doma e Rrëfimit. Sonde të ftuar kam një ndër personalitetet më të shuara për publikun kosovar. Ai është gazetari Milaim Zeka. Zeka do na rrëfej sonte për jetën e tij personale në kohën sa nuk ishte i famshëm për publikun, si dhe për rrugëtimin e tij drejt Suedisë në periudhën e paraluftës. Për këto dhe shumë të tjera, ta ndjekim intervistën. Zoti Zeka, mirë se erdhe në Dhomën e Rrëfimit. Mirë se gjej, veç të lutna më së më thëjë zotnik, kështë Milaim të thëjmë. Milaim, apë nga të regonë, fillimisht se kush ishte Milaim Zeka para se të bëjë një orë për publikon? Dorën zamër kështu pa modesti, pa u livdu, e duke qenë nip i një imami shumë të njohur në Drenicë, Mullari Fsherifit, i cili ka qenë studius i madh i gjuhës arabe, njerit edhe ligjerus në medresën e Gjakovës, dhe duke qenë djallë, do me thonë, i një njerivi Ibrahim Zekes, i cili ishte në grupin e 29 studentav të parë të mbas luftës në Drenicë, një matematicient i jashtëzakonshëm, i cili me qenë se ti vjen nga Gjilani, pas ta i ka pos fatin që të punoj në solitar Gjilanit edhe në Morav të Binqës. Dhe unë po ashtu se dhe babën e këm pos Gjall Hastrejti, edhe unë e duke qenë Gjall Hastrejti dhe një nxans që thonë që jam, kam qenë nxans që shëmbullor, kam fillu në klasën e 5 fillore me shkru poezi, pas ta i prej klasës 7 fillore kam qenë i vetë me djallë në orkester, ose në ansamblin të asojkuat bashkësis lokalet Likovcit, që kam këndu. Shu që kam qenë i njoftu në këtë drejtem, si nxans, si fmi, kam qenë krytori grupit letrar, kemi qenë shu klasës bashku me doktorën e njohur, besoj opinion e një, besoj që një fedhe të Fadil Bejken, ish deputet dhe kam qenë pashtu shoklase me profesor doktor Skender Kaboshin nga doktor ton matë mirë të fizikës dhe gjithaj brezi im i shokve dhe i shoqeve të mija sot janë personalitetin në Kosovë, janë mjeke, njerës shumë të njohër. Po, unë e kam qenë, do më thonë, zanësi mirë, në atë, unë baj hajgare kështu, po në katunin temë gjithë më ka njoftë. Kështu si fëmija, ke që anë i lasëzrumë, masi edhe djual hastret, djual i vetë më i shpisë? Tani, kam posë në dashurit tjerë zakonshme për shnozë, edhe nga ushqimi jam, për shembull, i kam do me hangër qenit, i kam doshtë shumë qenit, kalin, me qenë se më pyte a kam qenë djali fëmi lasdrum, kam qenë si natyrë shumë i qetë, po shumë problematik. Për shembull, juve brezit të ri, më base nuk e dini këte, producent të jëtë visari e din, që për mu duk qenë i bukur ja prej në veshtë. Zdia këtë dëgju, ja u prej në veshtë qenëve. Unë i kam morë gërshantë dhe ju kam hynë të rishtë, me ja u prej veshtë edhavë. Imagino edhe më kanë zotë gjyshja, për më duk edhat më të bukur, kam mëndu që edhe edhat duhet mjavë prej veshtë. Kam posë një lidhje të veçantë, shumë të veçantë, me gjyshën time, e cila është, do më thonë, me mbjemrin hotin nga fshatit Likovcë, që gjyshja ime ka posë, do më thonë, edhe nana, vlavi nanës është zhduk në luftën e dytë botërore në Sarajevë, por edhe gjyshës time, dhe me thonë, ja kanë mytë nanën në atë kohë, të një ka posë tragedi edhe në këtë luftën e fundit, vlavën e ka të vramë, djallin vlavët e kështu më radhë, për gjyshja ime ka qenë një njeri e cila i ka ditë mbi 100 pralla. Dhe artin e të folurit, më ka dhuru gjyshja. Më ka të regu shumë pralla, ka folë shumë me mu, dhe kam qenë i pasionum shumë bas natyres, për shumë të rëgën të gjyshja që ndoshta më kanë zonë këm nejtë natyre me orë të tana, me qenë, të full, me lule. Kjo ka qenë e buta ime si fëmi. Gjatë periudës si nëzënës në vitet e të dhita, keni qenë pjesë edhe dhe mësratave. A në rëfen pak për këtë pjesë?
Tash, unë kam thënë kështu në bisedë me kolegët e mi, në ka ardhur një situatë, okay, për brezin e juaj tri, po flasim më shumë edhe për ndoshta nga një herë për vajzat e mia. Na po tërpnohemi pak me folë për do gjonat shajta të asoj kohë. Për shembull me folë që na kanë luft, nuk është bën shumë në mod tash, edhe për procesin e demonstratave të 81-shit. Kam qenë njëri prej organizatorëve të atyre demonstratave me datën 2 prill të vitit 1981. Kam bëjt fjalim para demonstruzve në Drenic, në Drenas, dhe jom arrestu pastaj me 16 prill dhe në kanë torturu mënyrën ma barbare gjatë qëndrimit në Burg në Prishtinë. Kam qenë në grupin organizativ, dhe më thonë të asoj kuhën e ilegalin e Kosovës, me shumë profesor, me shumë emrat njërë. Kam qenë me dajën të Marif Sylanin, me Syl Sylanin, që është pashtu profesor doktor i njohurë dhe ka qenë edhe në qeveri në basë lufte, me Jakub Krasniqen, me Fatmir Krasniqen, me Azem Sylen, me Azem Gashin, Pran Buzhalen, plot njerëz shumë, do më thonë, eminent, që pasaj kemi rane për burgjët gjithë, edhe une në lëshojshin neve në kapak, në kanë mojtë 2 muaj në tortura, mu edhe disa të tjerve, pastaj kur në kanë shu dhe kanë tentu për të në arrestu për herën e dytë, une jo më ratisë. Para se të kalujem të arratisja, veç po të tregojnë në njërë telegrafike që tortura ime ma e ranë që une kam prejetu në Burg, për pos asoj sosjes ose djegjes me cigare o fërsyrit, që mi kanë bon, ka qenë momenti kur më kanë sjellë për në prezencën time me re, me torturu babën tim. A mundesh me vazhdu me na tregu për periudën e arratisjes pas Burgut? Azem Sylem kështë thonë që në qoftë se bim në Burg, harroa me përmenë Hidajet Hysejnin, Mehmet Ajrizin, plot të tjerë, unë kam qenë ma i riu, të më thonë unë edhe Ismail Sylla. Pa Azem Sylla gjatë kohë se ne ishim, dhe më thonë, në demonstrata, më se dola prej Burgut, të më tha që në qoftë se bim në Burg dhe dëshiron të arratisësh në Shqipëri, e kemi tha një kontakt, një familje në një fshat të malit zi mbi Toz. Nuk dija ke qenë në Toz ndo njëherë, nga Podgorica në Toz, dhe unë e mora një shukun të me cili është figurë shumë e njërë në botën e ilegales o të luftës, është njërin nga inxinjerët matë mirë të kompanis Ericsson në Suedi, Kamere Lezin, dhe kamerim për colle mua dhe shkum deri atje lartë në Bjesh, po pastaj e shikum terenin edhe ishte teren që murdzu atje njeriu, ishte qysh me dalë në Shqipëri, plus thash me nëzon këta të ikë në Shqipëri, jemi këthy me kamerin kam edhe prej Tuzit kemi ecë kur nuk e arrej në për gjigjat rushit, jo në për rrugë normale, jo në për asfalt, kemi ardhat natë në Podgoricë, kemi flajtë, edhe jemi këthy pastaj në Prishtinë. Për pa e ditë se që ka ka ndodhë. Kër jëmë këthynë në Prishtinë, atërë më ka thonë motra ime dyta Habibjat, në bitë e atër banën të tha kukua nuk ja ratisa, thashë pëse që ka ndodhë, tha e kanë arrestu të feju me në temë, Fatmirën, gjithë i këshin arrestu, tha dhe janë ty të lypë në gjithantë. Atërë kam shku në fshatin Qabeqë, të hala ime, të Azem Gashin dhe onëre, fshatirë. Berat Buzhalës, që përmena dhe Pran Buzhalën, që kam posë mikë shumë të ngushtë. Edhe kam bujtë të halat natë, kam shku në pej, prej pejes kam shku në Podgoricë, të është për me të tregu, imaginu një 18 vjeqar, i cili s'ka qenë kur njëtën e vetë në Prizrenë s'kësha qenë. Asë një fjallë sërbesh nuk e disha, hiqë. Dhe kam shku në Podgoricë, e kam morë autobusin, jëmë hypë në vend që me ndru autobusin në Rijekë, në Kroaci,
kam shku pa e dit në pull, 170 km prej Rijekës, jëm këthy prej pullës në Rijekë, kam morë autobusin në Postojnë, në Sloveni, dhe kam shku në Vegoricë. Kur kam shku në Vegoricë, kam shku te kusheri Remi Zetzeka dhe një nip ka drejt Topalli, ishte bon një lidhje i pa të në thonë këta babës tem, mësi dole anë prej Burgut, në qëfë se Milaimi i rrezikohet jeta dhe donë me u arratis jashtë, ne mujna me ndihmu prej Slovenisë. Ata punonin bashkë në Kufe, ka qenë fabrika e kamionav, prodhonin kamiona në atë ku. Edhe më shku aty, pastaj kam najt disa det pa hongër, veç pisha dhe më thonë një mërzitur totalisht. Edhe kur më qëtën të Kufini, tha kur dil që ta të gjigjat e rushit atje, tha ta e ndërtesa, na vime të morë me makinë, tha dje që e dolë në Itali, po e cë tha pak si shpejt, sepse janë shtë kontrole kufitarë, ushtarë të ndejë. Edhe une të betohem njetë që asë nuk di a kam ecë, a kam vrapu, a kam flyturu. Do me thonë nuk ka botë toke qilë bashkë. Dhe une e kam pasput një gjysmë zhelete në roba, në mënyrë që thosha në qoftë se më arrestojnë t'i prej vena. Do me thonë baj vetë vrasje, sepse jëmë kanë betu që moj gjallë nuk bi përshka këtë torturavë që njerëzore që... pak të në pofulli për vetën time që unë i kam përjetu. Se kam qenë një dhonë Burgut me Gani Krasniqin e Malisheve, që është figurë pashtu shumë e njërë që e kam torturu mënyrën ma barbare dhe edhe ate. Pastaj dole andej, erdhen këta me mërën me një Renault, Renault 4 ka qenë, i Zetzeka me një person që për fatin e keq nuk ja di emrin, po e di që ka qenë dikun nga Glareva e Kjeves, edhe më qunë dere në Kufi, në tërviso, në Kufini Itali-Austri. Thanë, po dollim për shikojmë terenin, së nësë kësha pasaport, asë dokumenta, pastaj po të regojmë ne në cilën pjesë ti me doll, kam, e ne dollim të presim andej edhe të përcilëm me makinë dere në qytetin matë afert. E dollen ata u këthynë, tha mundesh, tha ndash mojtas, ndash djaltas, unë u futa djaltas, po ishte minus 30 gradë temperatura, alpët e Austrisë. Edhe unë duke unë gjitë bjeshkes, ma shtëthy dega e një pishe, edhe kam rëshit edhe kam mra, qësh me thonë një 200 metra duke rëshit, mra ora e kisha një hartë me vete, edhe u lendova shumë ndorë. Kur kam dollë prej ujtë, kam mra në ljumë dhe me thonë, kur kam dollë në pjesën tjetër, kanë mjaftu 20 minuta me më ngërin krejteshat. Komplet. Na humbi kontakti me ata dhe unë shkova me një pompë të benzines. A mbete vetë? Mbete vetë? Fikolli vetën, unë ashtu kështu dolla vetën. Po tash, mendojshë unë që kur dalë në Austri, dikun i takoj ata. Sa ata më pritëshën dikun në rrugë, me pasaporta kështu. Po na humbi kontakti, do thëtë se unë u vënova shumë. A ishte një, ndështëta 500 metra, po bjeshke, tereni shumë i vështirë. Edhe kam shku një pompë benzines me kërku ndihmë. Kam thonë anglesht, a mundeni me i thirë policinë, kanë orë policia, më kanë marë, më kanë qunë stacion të policisë, edhe më kanë pytë si e ke emrin, kam thonë Arber, Arber Kushe, Arber Kosova. Këta kanë mendu që kam humbë, i ri, asë një dokument, prej kaj tje pej Prishtine. Edhe më kanë këty mu, më kanë futë me një golf të policisë, prej lodhjes, prej stoftet, më kanë morë direkt gjumi. Kur pëjtë, qeli unë e sytë, po e shofë që më kanë këthy mund në zonë neutrale në Kufit Jugoslavisë. Edhe po këta përkrahi, durë t'i kisha t'lidhura, dy polec austriak, edhe po ma banë muaj Sloveni në gjuën Jugoslave, prej nga je, unë e pja banë u otë, po thotë, a je Jugoslavë? Tha me s'kysë mi, I don't understand what you say, I coming from Albania në nënverhozja fashistë. Imagino, e ndrova direkta, thët, tash Albanian, thash yes, edhe më kanë morë këta policia austrioke, fjollën e parë që këmësu gjermanesht, ka qenë kur se harroj, më kanë ro shkelu mbropa, më kanë bu kroze shajzen. Edhe më kanë futë në golf, e më kanë qunë stacion të policis, më kanë desh komplet lakureq. Edhe më gjetën lira italiane. Tha, e qështë ta njerë thej Prishtines,
Tash i Tiranës, qysh kam, jo, thash nuk po dim anglisht me komuniku, thash unë jam ardhur me një kamion prej Tiranës përmes Prishtinës. Edhe më kthyn këta pastaj mu në Itali. Italiant në ora 24:00 kur u bën ndrimi i policisë, ma banë në shtebor me dorë këtu, del edhe del në Austri. Dole on prap në Austri, po eci që është rrugës, ma nalje një kamion. Ta shpithamu në këtit kamionit, ku po shkon te? Prap vet, do të thotë. Vet, veç me zote nalë. Ku po shkon, a i thanë vila. Unë tash prej treme, nuk e disha ashtë vilohi. Imagina ty, sikur me dveç tash, a e din ku anë së dërtelje. Periferit Stokholmit, nuk e den. Po tham njëri që s'kësha qenë Prizren. Edhe thash, where is Vila? Austria, Jugoslavia? Së thësha mos ky me kamion në zonë kufitore, po futet prap në Jugoslavi. No, tha Austria. Thash, kur kemi shku, më qenë se unë i thash për Vjen, do i kemë më zhdry pa i mu në Bjeshk. Thash, jo, dhune po vinë Vila. E kena vazhdu më kalion periferit Vilahit. Kërë më dollë prapë fëtoft, ka mecë hekurudhës. Ka qenë momenti hera e parë njët që kam ndosht me bovet vrasje, me dollë para trenit. Edhe për këtë arsye dhe me thojë diçka që e këmë thonë doktor Arif Birinxhikut, i cili ka doktoru mbi fenomenin e vetë vrasjes. Qërë dhe me tërguj diçka ty si e rej. Nuk ka maran dhe nuk ka njerëz ma të shajt për mu se sa njerëz që mysin vejten. E din t'i pse? Që lëpt tona gjolla, lëpt këta dhe që këshë dë fetare, dasi. Sepse unë gjatjetës time, ku më bon 1 milion herë, për shumë më ka bon vjera nërvëz, ku me nuk të shmemyt vjerën, ose të shmemyt një këjshi, ose për shumë të shmemyt visar duricin kur mba nërvaza, po në do thot një jetë time, njëherë ku mëndu me myt vetën. Apo kupton, sara nashtë njeri u mja morë jetën vetës. Dhe këta që ja morën jetën vetës, do thot janë njerëz të mrekulushem, se si bana i damë kërkuj për pos vetësve. Edhe ka morë në vila në stacion trenit. Në atë ku, ishte një tren që quaj Akropolis, që fillon të prej Münchenit Gjermanis e deri në Athin. Po treni kalon të në për Prishtin, në për fush Kosovë. Për mes me ta zgjot, fillova une me ushkrim. Edhe njerëzit që preqin me nxes, me hypë në tren, po më shikojnë mu. Unë avulloj isha, edhe njoni me musteqe, ma ka prej me ndja që janë shqiptar. Unë i kam qitë dur qështu, edhe jo më ofru ofer sportelit ku bleshtin biletat. E kumni që ka folë gjermanisht, po i ka thonë Kosovopole. Unë e thashë mirë me nxjesi vlo, banë ma ki shola o zëtan shgjolla i njëri. Na she, po tash ka me të folë për persona që janë gjollë në vila, ku shumë ka ndihmua shgjollaj. Edhe, ma i mirë me nxjesi, thashë jam student i fakultetit mjekësisë. Ma kanë vjedhë pasaportën, ma kanë vjedhë qantën, mi kanë vjedhë parët. A banë bre me mdihmu me ma blej bilet deri në Vjenë. Tha, qërë edhe 5 minuta në Vjenë treni, tha, merët që ta adres, e që këj person, tha, ko me të ndihmu. Ma dha adresen e Ramadan Krasniqit, nga fshoti Qabeq, doja i Recep Selimit, si ma përmenë e regjën si adhonë të Regjilanit, që e respektoj shumë edhe regjën edhe Shqipën, edhe regjë adin këtë histori, do me thonë e ka dëgju, Ramadan Krasniqit janë shgjallë, jetën në vila, do me thonë, edhe shkoj unë e gjoj këtë njeri, kur shkoj atu, ja drodha unë, tash po foli unë si të Shqipëris, ja dialektin se unë dëgjoja vishë Radio Tiranën, edhe ku mujtë njërë perfekte me full dialektin e Shqipëris. Këmë shikoj që shto, tha ma ke hup me kasë. Pse? Tha, kënej po duke është Kosovar, kënej Shqipëris, thash dëgjo, am të regon prej nga je, thash se ne shoku e në verë, thash në kam su gjdo fshat Kosove se njën, thash na në Shqipëri shumë ledzojmë për Kosovë, ishte rranë totale. Tha unë jam i një fshat e Qabeq, tha po demonstratat e qështu, thash a e njefti një profesor akademik të artit një Azem Goshin, tha po mre, tha për bolle kam, tha po një mik tina,
tha për shkak demonstrota, tha djallin e Brahim Zejkës, tha në Milajm Zejken, tha u pothojnë e kanë vra, e kanë myt, u ik, tha ti se din tha që ka ndodhë në Kosovë. Tha shëqyre Azem Goshin, dëdën Sabri, tha shumë e kam halë. Dëdën Sabri, Azemin e kam dhondër. Unë e thash jam që e Milajm Zejka. Edhe u qu, më ka përqafu, më ka qu pastaj, më ka dhoshqe, edhe më ka ble biletën, më ka taku me në shqiptarë Gjakoves, e di që e ka pos emnen Lek, më falë palë, e tani këta më kanë që mu në vjentën e Lek Syla. Edhe Leka shpresoj që janë gjallë, ku më dëgju që janë në Amerikë, Leka më ka pritë edhe pastaj më ka dërzu në kam të refugjatëve. Prej Vjenës është po. Se kam fullë qitë historija së njerë. Po. Jugoslavia në atë kohë i thëtë autoritetet austriake që unë e këmë thyrë një bankë. Mm-hmm. Dë më thonë, këmë plaçkit një bankë për me më këthy, se politikisht s'kanë mujtë me të këthy. Edhe njën, Baci Selman, Selman Thaci, për ndryshe migja i presidentit Thaci, jetë e po. Kënë Vjenë. Në atë kohë, edhe e ndëgjanë kjo edhe vjetë më thëtë, thot, ku më dëgju që i djallë Hastreti, i Drenicës, e këthat se po dojnë me të këthy. E jo mik, pas ta e më dollë në Salzburg, kom, i më shku në Mënhen, prej Mënhenit, ku më nejt një atë dy mujnë Mënhen, i më shku në Stuttgart, Afis Gagica, e atje, edhe ka ardhën, ka morë Selman Rashica, këtë dëgju për masakre në studimes që ka ndodhë, u ardhën ka morë prej Parisit Selmoni, në Sindelfingen, të këtë Batë Shaban Bilistash vdes një personalitet shumë i njërë Shaban Bubaj, edhe i me dollë në Strasburg pa pasaport. 83-ën, dhe me thonë, në fundin e 82-ës dhe 83-ën, kam jetu në Paris, në Plac de la Republikë. Prej Parisit, pastaj, shkova në Shqipëri, me ftoj e në Verhoxha, kam qenë si student në Shqipëri, i kam që Karajnë Fila 75 Karajnë Fila në Verhoxhës, ato në tribun që i ndonë, është dhe filmi dokumentar, mëse e gjeni në arkive dhe mund të ilustrani. Po. Edhe pastaj shkova në Stockholm, e në Stockholm jëmë vendohës atje, edhe kam fillu pastaj më morë me aktivitetet e mija, me kryesisht me gastari. Ke punu dhe atje në televizionin nacional të Suedisë, si ka qenë puna atje dhe qka dalën sët kër e kujton punën atje me televizionet e sotit këto? Dhe gjë, njeriu i cili më ka dëtyru me mësu gjuhën rekord suedeze, është Adem Democi. Po. Adem Democi ka qenë në Burg. Unë shkoja dhe takoja kryetarin e pen klubet të shkrimtarve të Suedisë. Shkoja takoja kryetarin e lidhjes shkrimtarëve të Suedisë Peter Kurman dhe ju flisja për Adem Demoçin, por nuk ka kur gjanë një jetë maran se sa më shku me fulti me shkrimtar e me smedit me full, mu shprej dhe ndin veten komplet si idiot. Tamam, sikur me dal imaginati me një djal italian ose diçka, mu taku me ta me smedit mu shprej, ndin veten totalisht idiot. Dhe kjo më ka detyru, dhe me thonë, piknisja i me fillestare, ka qenë Adem Demoçi, se duhet të kesh një motiv njëta, që e ka mësu suedishtën për 8 mujë. Dhe me thonë, rekord e ka mësu, po më ka ndihmu edhe gjyshem, harrova me thonë që une në moshën 4 vjeqare kam full gjuhën arabe. Se babgjyshi dhe ke me mbo hoqë po. Në atë kohë. Edhe kështë që e kam ditë arabishtën. Dhe... A, vazhdojnë me di gjuhën arabe dhe sët? Apo e ka harru? Jo, dhe gjo e di, dovë të di, gjitha komunikojnë shumë gjuhë, adin për pos, do me thonë, dialektet e gjuhën shqipe që i di, po komunikojnë shumë gjuhë botërore, edhe, po nuk... Nuk kam dosht me folë asë njerë, kam rrujt gjithmonë modestin. Pak njerëz e dinë këtë historinë e jetës time, për shemë nuk jo tham njerëz e kam jetu në Vjene në pare se nuk ka vend të botës, cilin jo që e njo, po di me të folë për shembull për Londrën si për Gjilanin. Pa. Kam jetu në qendrat matë mdoja botërore. Po
jëm komodes gjithmonë aty, ka pak nështë para femnave, jëm livdu para femnave tuja, i kum rajt anglezët e suedezët, kur i takojshë, atësha gjyshe ime ka qenë pianiste, i ka ro pianës, a bu këtën nonën e kum pos diplomate, që së rranjë kam bon. Po pse gjyshja ime ka qenë suedeze, ta shdo me tregu, që ju thëjshë suedeze, gjyshja u kom me origjinë suedeze. Më thoshtë gjyshja mos u marto me një femen që i njët zonin sokak. Shri qëfar këshile. Mm-hmm. Më thonë, ajo i qëmon të femrat që flisnin me zonë të ullëta dhe duke dit ajo një qenë prolla, e duke qenë aqë super e edukume, kur une kam taku Astrid Lindgren, që ka shkru Pipin, qëra bëgjota, kam pos fotin e madh me taku Ingmar Bergmanin. Bibi Anderson që është aktore e Hollywoodit, është gjallë, kam punu me Astrid Lindgren, me Bibi Anderson, Liv Ullmani, aktore e Hollywoodit, ka qenë Kosovë, vele për informacionin tanë, ka pas ardhë për mes neve, ka flajtë të ambasadori unë që është tash në Pragë të Arber Vlahiu, e tjera e tjera, por ky ka qenë motivacioni im që unë mësova suedishtën shumë shpejt dhe fillova me publiku në vitin 86-87 shkrime për Kosovë, për Adem dhe Moqin në për gazetat suedeze që botoheshin miliona ekzemplarë. Me bo emisione në radio, në televizion, njeriu të cilin unë e qmoj dhe respektoj e falenderoj deri në vdekje, që ka qenë nona ime e dytë, është gazetarja nga më të njohurat në Evropë, Anne-Marie Bustrëm, që është gjallë, e njohin gjithë brezi i vjetër i gazetarëve të Kosovës. Anne-Marie Bustrëm ka qenë nona ime për kujdesin time dhe çdo gjë të karrierës time, profesionale, ja dedikoj Anne-Marie Bustrëm. E mi lajmë kërë vendose, pas vendose, zëtë thëtë në Suedi, a kishe mundësi me odëzgju me prindrit, me bisedu në Kosovë? Tash, është shumë interesant, në atë kohë, me full një minutë në telefon, ishte 20 euro. Dhe më thonë, krejt bursa më shkejke në telefon, edhe une, po, i them, do thëtë, profesorit tem që isha në shkollë të lartë, të gazetarisë vitin e parë, i thash qështu qështu, e a i më tha hajde tha në radio televizion full pa pare. Mm-hmm. Kush e mendon të natë ku që unë dikur do të bësha vetë pjesë e radio televizionit suedis. Unë kam taku nonën time për herë të parë, dhe më thonë 82-ën jëm arratis, 89-ën e kum taku për herë të parë nonën. Babën e kam taku të 90-ën, A jo në ardhë ata atje, apo? Nona erdhe, e u këthy edhe arrestun pastaj, edhe jam rënd pasaportën. Jo vetëm nonën që më kanë arrestu, por babën e ish grus time, për ndryshe baba ish grus me qenë se ti e gazetare, ndoshta e njef menagjiren e kinemas ABC Dien, Miradije Vlahijun, që është Arbrin e kompoz Bajanak Arbër Vlahijun, kur u kthy Baciri Fat në Kosovë, për shkak të vizitës time, e kanë dënu 5 vjetë burg. Pastaj e kanë arrestu ish grun time, në vitin 1987, edhe e kanë mojt në arrest shtepjak 9 muaj. Kështu që, ndoshta për herë të parë një parlament evropian, është debatu çështja e rastit tem dhe ish grus time në parlamentin e Suedisë, përmes ministrit punëve të jashtme të asoj kohë Sten Andersson, ku ministri punëve të jashtme të Jugosllavisë doli dhe tha ne e kena arrestu Hyra Birinxhikajn për shkak se ajo bashkë jeton me një terrorist. Jugosllavia zyrtarisht në 87-ën më shpallën si terrorist. Dhe prej këtij momenti nuk ka gazetar suedez që më ka thirr namën. Gjithmonë më kanë bërë, hej, terroristen, ku je, që po banë, dhe më thonë, e morra atë farë nickname si terrorist. E motrën e vogël, shkurten, e kam taku për herë të parë, mas 12 vitër, dhe më thonë, këmë lënë 5 vjeqë, e kam taku 17. Kështu ka qenë jeta jonë. Po, para se të vinit në luftë, a i keni taku edhe herë tjera prindrit? Nonën e kam taku vetëm 2 herë.
Nona u erdhe të... Prap në Suedi? Erdhe me pasaport falc, po. Të nonës të Enver Seferit, që falenderoj shumë, jeton në Oslo, njërin nga aktivist më të mëdhaj që ka qenë në Evropë në lidhjen demokratike të Kosovës. Nona e mori, do më thonë ta, patën guximin mja huazu nonës pasaportin, e nonës të Enver Seferit, erdhe me pasaport falc, u këthy edhe mos se këm taku asë njërë. Po, gjatë luftës, si reporter në luftë, a më nëshme në ndoha ndojë ngjarje interesante që të ka ndodhë? Shiko, zyra ku unë punoja në radio televizion, së boshku me një kolegë shumë të qmum, shumë të respektum, me Shqyqeri Sejdiun, i cili ka qenë gazetor i përpora i Radio Prishtines. Zyra ime u shëndru në një farë shtobit të Kosovës. Gjdo gazetori, gjitha redaksive i gazetave, i televizionave, i radio, vinin për të morë informacione se qka për ndodhë kënë Kosovë dhe kontakte. Dhe isha urë ndërlidhëse. Po, dikur jeta u bon shumë e padurushme për mu, nuk e imaginoja me vazhdu me qëndru në Stokholm, sidomos pas vrasjes të familjes Jasharaj. Unë bëtë në rifat e kam thonë dhe e thamë, e kam si kur një babë të dytë, e kam dosht gjithmonë, e kam pos idhull, idol, dhe kur u vro familja Jasharaj, dhe me thonë, në gjithdo moment kam mëndu këthimin temë. Nuk ka pos dëshira së Baci Rifat që une të këthejesha, kam qenë Tiran, bëllë kam fshefta sti jëmë hy, sepse thashë dhe ma parë duke qenë djali vetën, nuk kanë posë dëshirën më këthy në luftë. Unë se harroj kur nonën në Nasim Maradinajt, kur unisëm, kur e përbeu Nasimin, e tha poshë gjinin që ta këmdo, tha më se merë një mlajimin, se ashtë i hastrejt, e tha ju edhe më vro bre nonë, jeni plët vlozën, tha më vro mlajimi, tha nuk kam qefë. Kështu që, masi doli edhe filmi cilin e kam punu, i vetëmi njeri që më kanë ndihmu për me bo filmin e Adem Jasharit, i vdekur i gjallë, është një Kroat, Nikola Majstrovic. Dhe më thonë, nuk ka dosht, ka refuzu, s'ka dosht me ndihmu asë qeveria e Bukushit, asë njeri gjallë në atë film, u bon filmi që u bon vërtet një film kushtrimtar, të themë edhe. Së dhe asoj dite i vetëmi film për Adem Jasharin është filmi cilë në kam bo. Pas taj vendusa më këthy, edhe kër u këtheva, kem me Bacin Rifat në Tiran, kam pos fotin e Malmin Juftë dhe Sali Qekun e Agim Ramadanin, kam pos Mik, kemi najt bili, nështëta 2-3 dit para se më vro Agimi, kemi najt në Hotel Kruja, une Agim Ramadanin dhe Fadil Demiri, Fadili për Fata është gjallë, e u këthym, para se më hynë kufi, i thash Nasimit. Kanë qenë edhe 2 vetë tjerë, Nasim thash, a banë bre një amanet, tha urna. Thash, a ma e besën që në qovë se plagosëm, mësë me mlon të gjallë, me rodë në forcat sërbe, gjallë në kisha kamerën, e ato, thash me mvra, tha jo që atë punë, tha ta kryjë pa besë, tha që mësë ta njënë si plagosës, tha unë të vrasë, si Nasimi motë, shka që janë gjithë punë, një luftari jashtë zakonëshë. Milajmë, pa dashë të flasim për periudën e humbjes e nanës, e këmë po e këni përjetu me emocionet më dha edhe në rëfime tjera. A më ndëshmë nga të regu për filmin mos ma vëroj fotografin? Ke një thonë se jetu e bu një filmi, të realizu. Qka ka në këtë film? Tani, edhe të filmi që kemi bo me Suedez të këthimin Kosovë, ku i zbulojmë gjitha masakrat, une... Faktikisht piknisja është, une njësë nga prej Stokullmi me kërku trupin e nanës. Po. Duke e kërku trupin e nanës i zbuloj krejt masakrat në Kosovë. Për shembul një gru në Mitrovic, thot për burrin e vetë, mjek, thot kur s'kam folj, po kur kam shku në morgu në Rahovecit me mor burrin, thot burrin nuk e ka post kryt, kryt e ka post të mështilur me një qeset në Ilanit. Tani, kërë është të djegë sofalia ditën e Bajramit, në 28 mars, në vitit 1999, atë ditë kanë zbrozë komplet sofalinë dhe kanë shku për mramarë.
zbashku me këtë kolon që kanë ikë për Mramor, ka qenë edhe motra ime Halimja, me tre fëmijë, me burrin, me plot njerëz. Nona dhe baba kanë ngelën mal. Dhe janë ushqy prej 28 marsit deri me datën 8 prill. 10 ditë janë ushqy vetëm me ujë të shiut. Duke kullu ujë në shiut në shamit nanës. Duke po tha baba që dojnë me na hangrë sorrat, se silëshin tha sorrat mbi trupat tonë në këshin me të vetën eshnat, jënë këthy në shpinë sofali, e të disa njerëz që i kanë majtë, dhe me thamë që ata e në Australi ta shi falenderoj gjithë. Edhe nana ka morë albumin e fotografive të mija e ka futë në dhej. Ka thonë, Brahim, ka thonë babës, e kam parandjenjen që kanë me na vra shkit, po s'po du me me marë syrejtat e djallit. Tash duke i por rëfimet e gjithë njerëzve, të familjarëve të juj, pëtë një ju gjithë, e keni një diçka që e thujnë, le që ma kanë vra djallin e ma kanë vra qiken e ma kanë kallë shpinë, po dhe syrejtat brene i kanë kallë. Në bibozën e kësaj, jam duke bërë një film që një kohë të gjatë me titull Mos ma vraj fotografi. A ke fillu gjirimet? Po, vetë montazhe. A keni aktor, diçka? Jo, filmi dokumentar, shiko, filmi, une jam i dashurum bas filmi dokumentar. Filmi dokumentar është rrëfem që s'mund zavendësohet kur filmi artistik është film artistik. Une e ke dëshmitare nusën time, Edlira Qefalin, që thot që Milaimi është kriminal në profesionin e vetë. Pse jam kriminal në profesionin tim? Sepse unë ja ku mlëshu kamerën e mëshefët babës tim. Do më thonë, baba im e tregon krejtë rëfimin. Edhe të vrasjes, do më thonë, kur janë hi e kanë morë nonën, kur e kanë qitë këto me vra, me djegë që ka shku dothë, pastaj prej sofalisë, ka shku në Ajvali, prej Ajvalis rrëth licenit ka shku në Mramor, të gashtë e Mramorit, në shkollë atje, edhe e kanë pritë, dhe më thonë, po kritë këtë rrëthem, shikon në dokumentar, në qoftë se një plakë, për shemëll, po ta shikosh filmin Këthimin Kosovë, e ke atje një moment, kur unë e cokas në Glarev, Drenicës, edhe del një plakë, 75 vjeqare, del vojza vet e hop derën, thot, u, Milaim Zeka, a mu kamera është të gjiru, kameramoni suedez është duke gjiru, edhe vjen plaka, të shiko si e filloj unë rëfimin, vetëm një lafja tham, non, të kanë vro djallin, a, thot, shi, këtu kanë qenë bashkë me grune vet, shkova i thash qubre non, se në kanë rëthu shkit, e këm nga me shku me zgjith ljopt, se dhe ljopt ne kanë kallë. Të më thonë, e rëfimin ti, nuk mundesh në dokumentar me thonë një plake, hajtë edhe herë këtheu, se e nuk është aktore. Aja thot prej shpirtit vetë, do më thonë, imagino, kur një nonë, një plakë, thot të familja Glareva, se kam defekt këtë punën e emrave. Kur një nonë, thot edhe ljopë në i kanë kalla, ose e kam një rëfim me një vojzë të Mitrovicës, në kohën duke ikë për Shqipëri, në traktor, pa goma, pa kurgja. Edhe baba i kësoj vojzës, thot, kur kam arrit me gjithë një aso të plehu, të qeset najlonit, thot mi auqit fëmive mbi kokë, ma shtë dukë, thot, si kur me ishti në hotel. E ta shë marru në intervjist këtë vojzen, i tham, hajtë të regom si kënikë, vojze i ka 8 vjetë, ju ma shumë. Thot, obre, thot, gjyshen ma ka të vra dhe mocen. Imagino, dhe thot, ti në film, dokument, na, unë i kam dikun 7500 orë, 7500 orë filmime që kur nuk i kam dhanë. Kam një arkiv, tjash zakonë shumë. Po kështet u bo shtet pornografik. Dhe më thonë,
në një shtet pornografik, në një shtet dëbordushit. Lajm, ndryshta mund ndërlidh këto 20 vite pas luftës, a është Kosova që një djalë 17 vjeçar kur ka marrë pjesë në demonstrata dhe kur ka qenë iniciator, a është Kosova sot që ka dashur me qenë? Shiko, përgjigjen po ta jap, e kam një mikesh timen, Ana Maria Narti, njëra nga shkrimtoret më të mira të Suedisë. Ajo më ka përgadit shpirtresh që ka do të ndohë në Kosovë, se kur Roqa u shesku, aja u këthy si kurone, u këthy në Rumani. Dhe u këthy pastaj në Suedi e bere një libër brillant me titull Kush ma vo dhe Rumanin? Krit me ledzu librën e saj, unë sot dhe shok Kosovën. Do thotë Kosovën e kanë vjedh shokët e mitë luftës. Në kuptimin moral, në kuptimin material, në gjithë shpirtënor, me ditë te si gazetare e re. Këta dilingji, so milionat i kanë dhonë për darka, për dreka, për kere, për luks, me hongër karkalecat njerëz të rritur prej kaqamakut, prej flinjav, do me thonë njerëz të rritur me rasoj, e me bon një jetë aqë luksoze, adin e këqësha vetën ti me bilithësha kam qenë për opera, kam qenë teater, kam qenë për gjithë botën, dhe u mundësha me jetu atë jetën modeste që shë jetojnë kushëret e mi në bri, kur shkojsha i shifsha atje krejt shkrom të bom rafsh, njerëzit pa shpia, unë kur e ndërume nuk um arrit me fut një qip në trunin e këtyre njerëzve dhe me studiu qysh kanë mujt këta me konë kaq kërka heq. Dhe me thonë, me bo një shtet kote, me bo një shtet kur televizioni kroat, sahrë mbyllet përfundon me 5 minuta ngjarjen nga lufta. Këta harrun çdo gjë, do të thonë u dhan mas parë, mas luksit, miliona e miliona e miliona kot që janë shpenzu. Ne sot po të them nuk kemi film për Adem Jasharin. Ne sot na nuk kemi film për Shpinë e Verdhë. Ka nardh prej Londre BBC-a ka bon film për Shpinë e Verdhë, që ishte një shpikje e fantazist smurë të Sërbisa edhe të Dick Martit. Këta hangshin karkaleca, thëshin, kena me pa ditë në Dick Martin. Qërë e sot ku e kanë Dick Martin? Milajm, edhe një pyetje të fundit për shkak minutazhës, a keni mendu me u kyç për sërinë në politikë? Tani, unë mendoj që gazetartë, deshtem e zdeshtem, jemi gjithë kyçur në politikë. Në ndoj një parti? Po, nuk e di kur vinë zgjedhjet e ardhshme. Unë mendoj që një politikan i mirë ja rregullon jetën edhe gazetarit, edhe atij në qerdhe. Politika përcakton jetën tonë në shoqëri. Për shembull, në qoftë se ne themi që nuk është mirë me pi cigare në restoran, janë politikanë që vendosin mos me pi cigare, e ndalojnë. Mbi bazën e kësaj e kam pasion politiken, sikur gazetarin, po jëmë kohë shumë i shgënym. Gjatë dy viteve të mija si deputet në parlament kam përjetu shumë shgënime. Po, ka njerëz shumë të mirë, edhe deputet, edhe politikan, janë të pakt, janë minoritet, por ka. Kështë që nuk i dihet. Milajm, të falenderoj shumë që ishe pjesë e Dhomës së Rrëfimit. Unë ty të falenderoj shumë edhe suksese në misionin tanë. Unë falenderoj. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra për sonte, e deri javën tjetër, ju mos harroni të na bëni subscribe në kanalin Insideri TV në YouTube. Natën e mirë.